Hini në live thuni jem të vra, a jem të bo, jem të kthy që ku kom heken, krak, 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 e së shpim, tut, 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 tut. Shë, edhe kur ta bash, mundet, unë kam bo ato sene të vogla, s'kam bo sen, edhe kur i kam bo, në video s'kam dalë kur, edhe kuku për mu, kur i kam publiku, jam penu. Edhe nëse u dashka me ju kallzu ju, se ju s'merrni vesh, edhe në video s'dal prap, edhe unë tani, unë tani, unë e kam shit videon tu rra filanin, videon e kam nxjerr tu rra filanin, edhe me dalën e me thonë ju më kanë spionu, po unë do të më më lidh ka me dur, me se keq me mra maskre, dinge, dinge, ding, det des, deri si të jap shpirt. Pse? Sepse Po e, po e publikova unë, o shok, e shita unë e po policia vetë, o vlla, që edhe pas kam spionu, unë pas kam spionu mu, unë e kam publiku vetë. Unë, më shok nuk, në qoftë se nesër më kapin për mu për një rrahje TikTok-u dhe më kapin fusin burg, u e si thoni ku i kam spionu, ka, kanë spionuar unë, o shok, unë e kam shit vetë, o vlla, edhe i kam dalë si boss e marrë për sipër. Hmm. Thirrni të unë, pash familjen. Rëb nuk kam kurrfarë simpatie për Gucin, e dini shumë mirë. Nuk kam kurrfarë lloj simpatie mi këtu. Por t'i thuni spion se ka spionu Grecën, i jeni tu ja fut kot, i jeni trash, jeni njerëz pa pikë moralit. Mund të jetë djalë i keq, mund të jetë ça të duni, thuni ça të duni Gucit, ama spion nuk mund t'i thush për këtë argument, ama për punë tjera nuk e di. Se unë tash nisem po marr shembull Kozakun se e kam shok. Dashamir, nisem me me rra Kozakun, po marr shembull se kam dashamir si ngel hatër. Edhe i thëm në live aty me 5000 vet, që ko kam altin, jam midis alliasit të më të duvrash me vra Kozak Braçin, ku je Kozak del të vras, krak që ko kam altin, edhe dalë unë të më arrestojnë policia mua dhe të më spionoj Kozaku, pa jam unë në gjendje me sha spiunin këtë në rast. Në këtë rast. A jam në gjendje unë ta shaj spiunin? Po, jam vetë spiuni, o vëlla. Dhe më thonë, jam tu autospionu. Interesë ju. Quhet autospionim. Dhe me thonë, ti je tu spionu, unë jam tu spionu mu. Hmm. Po, po, pikërisht, pra, pikërisht, mos thoni, ja, unë nuk kam simpati për Gucin të tonë, ama pikërisht këtë rast, mos ja fut një por. E një unë në live, po shok, e, me, me 5.000 veta në live, ke policin, ke prokurorin, ke gjykatësin, ke spiunin, që është paguat me rrogë, e dini ju, Njerëz inteligjenta, se ma keni knaq shpirtin me inteligjencën tuaj, që prej një polic që paguhet me rrogë shtetit edhe ka, domethënë një titull polic, sot do i thjesht jot, e ka detyrë ligjore me ndërhy kur ka dijeni për një krimin akt. Domethënë, në qoftë se një polic Din, ka dijeni që do të bëhet diçka, që po tentohet me bë diçka, ka detyrë ligjore me ndërhy. Në qoftë se ai polic vërtetohet që ka pas dijeni e nuk ka ndërhy, ai mundet të jetë shkarkohet nga puna apo të rrezikojë edhe burg. Pra, në qoftë se një polic me detyrë ligjore, ato të pa në live ty tu shku me vra dikë, ka detyrë ligjore me ndërhy. Veç në qoftë se ban keq s'kam pa, nuk, nuk, nuk e din kush ato po ajo, ama në qoftë se e ban atë punë me pasion, ai ka me detyrë me hi. Ligji ja detyron me ndërhy. Me e nal Grecën, me nal Aronin, me nal Gucin, me nal tjetrin e tjetrin e tjetrin. E ka me detyrë. Atë s'e të s'punon kush, kur kush, veç vetë. E me maj men, kur rrashin fëmija dikur që ishin fëmijë në klasë tretë, e shko ke ky si deshke me bë, demek e kap ke përkrahjet atij dhe më lësho, më lësho, demek, po kështu ky vjen me thon policit e më nal mos shkoj. E më nal o polic. Ti e lut policit me të nal. E në Valmirin. Ku më Valmir? S'më duhet Valmir. Kështu që mos i thoni kurkuj spion, se kurkush s'a spion në këtë ngjarje, as një të lloj ngjarje s'a spion kurkush. Në qoftë se unë shkoj i bi dikuj, e s'i kallzoj kurkuj, e maj sekret, edhe ti ke dijeni, shkon spionoj, e spion, po, unë jam tu dalë vetë të marrë, si si Herkuli, jam tu bo që këtë sen, e kanë kanë spion, i kërë, do të në. Në atë kokën e nomit. E ka pa ba banditet njëjtën gjo në Angli, e kam pa marrë privat tu i thonë 500 herë, mos e bani këtë gabim, mos e ban, je budall në qoftë se e ban, je mos thuj, je spiun kërkuj, në qoftë se më një me i kam pa bërtit banditet shumë fuqishëm. Ose, nuk bëjnë të sene. Një, një, një vend civil jo. Më jo, po ku problem vetë. Ai kush jam? E Tap tap, se tash më kujtu. Tash më kujtu se du të me bo tap tap ju. Ik ma shok se s'tu shere. Do thonë këto janë pantolla, po kur O shok, më zoj sekund, ba me marrë ti mu me makinë. Shife mu, me marrë dhe si kur e veshën, me kerr. Unë djek, tre me më thëmë policë, sa të zbritshën të thëmë, uh, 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 sa është saati, a din gjë, sa është ora, do më thëmë, ej! Prima. Ku je, ku je, sa është ajo zhurmë? A? Sa është ajo zhurmë? E Big Brother. Ha, po ashtu të ballit, ma ke, e kam quj, o e shok, e kam quj njonin me rrah njonin në Kosovë, ma kishin kap e fut në Big Brother. E kam nis me rrah njonin të shok. Njerëz për tre, gifti i parë për tre. E kam nis me ra njënë e do, kush ma ka më, po s'mi doli telefoni, që e kam pa kishin fut aty. Po qanë të marrë njerëz në rrugë janë të marrë. Vallai nuk e bë cilën ke pas ke dash me rre, veç në paqe, nëse ke dash me le, me rre Linda Rejn. Po s'pun ka punë, se kanë më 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 pse ti fut do të bëj vallait më në vëlla. Kanë bërë si ajo, si puna e programit tjetër, si ku ka kanë suara, si po. Bim, bim faleminderit. Se ka emrin ai, si më kanë Ismail Homer. Pse? Pse Ismail Homer? Po jo, çfarë kanë bë? Kanë fut Pjek Kalifen e. E me këshyr holla holla dhe edhe edhe Shqipëria i ka fut Po e mos më shif diferenca se mos e po që atë fëmijë nuk foli kur ma për këtë, mos më ba me babi, nuk shoh diferencë Kosovë Shqipëni, unë e foli si për njërin si për tjetrin, po të fol këtë rast Bia Kalifen, qa ka lidhje bre? Zia jetë, mos më fol bre se Valla, që tu, seriozisht, që tu, që tu, që tu e ka dhinë ta, për me kanë dhinë. Po që ata më të fol, dhe mos e të se s'më të bon diferenca në të aspekt, kur si bëjnë. Po më të thonë, po Bia Kalifa në që, një sekund. Po, po e kanë dhinë, për me kanë dhinë. Unë, unë kam netu tu menu, pa nuk, patëm na rrospia në troje shqiptare, po ashku me mon Romani, si këtë më të Po valla. Si Po kena bëllër shok, kena bëllër, marrim çmimin e parë në. S'ka nevojë me shku me marrë Romani. Ue, ue po e fitoj ajo. Se fiton, jo. Ku di ti se se fiton? Edhe na, jo përse nuk kena, nuk kena e, shqiptarët nuk janë rraspije. Nuk kena. Se nuk kesh? Ato më kujtu, njëni ishin të lujtë dy shokë i di, dy shokë të mi, me dy femna. E, jep, ja, zot, pushimin e pasusur. Gjë, e, ishim të lujtë dy shokë të mi të di. Po? Me dy femna, për zotën e madh nuk i njoh ato femna. Të betuam familje nuk i njoh. Unë tani i gjujta këtyne dy shokëve të mi ka 5000 pikë, më duket ka një avion. Këtyne shokëve, që ishin dyshe me dy femna. Tani duke qenë lojtar, edhe ndoshta duke gjujt me pikë thyme, për mos më ofendu, kurkush se ndoshta e din, thonë, po ky me lek thyme, e din. Dola i gjujta ka 500 pikë edhe atyne. Pa i njoh. Kur dola nga live ato ishin me foto. Biles biles kur i gjujta 500 pikëshin as njonës nga ato gocat, një burrë më bani tag, ishte moderator, faleminderit. Nuk më tha ajo goca faleminderit, më tha një burrë. Kur dola nga live më vjen një mesazh nga një po ai moderatori i saj. Edhe më thot, Aron, përshëndetje dhe faleminderit që na suportove gruan time. I thash, as... Se mora vesh, po tu menu mu lidh muhabeti, mu kujtu. I thash, mos e vete, unë thash për respekt nga që gjujta të në shokëve. Vëlla, tha, po deshe foto, tha, grusta e një avion. Po deshe video e në 15.000 pika, s'di sa në dyti. A kupton ti? Ai ndoshta qyre mundesh me radhë në për kurthet njerëzve që ndoshta nuk është e vërtet ajo. Po a shaj këtë cigare, po. Fabio Famirin. Po rrede që a gjeva 15.000 pikë, po mos më thuj mu tash. Nuk e marrë unë, nuk e po. Nuk e besoj që aty gjujti 15.000 pikë, se nuk e që.